Televizionistë të dashur, përshëndetje dhe mirë se po takohemi bashkë këtu në Gjurmët në Radio Televizionin Alpse, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Falënderime pafund që jeni pjesë e jona nëpërmjet platformës kablore në Republikën e Kosovës. Ju që frekuentoni kanalin zyrtar në YouTube RTV Alpse Official, RTV Alpse Paqja zyrtare e Facebookut dhe mbi 60 kanale në platformën IPTV. Si që shikni, sonte pak më ndryshe, Gjurmët realizohet dhe i dedikohet i tër programi Fedit, Forcës Diasporës, subjekt ky i cili në qytetin e Mitrovicës po garon në zgjedhjet e 17 tetorit. Dhe me këtë rast, unë jam shumë i lumtur që më nderojnë me prezencën e tyre zotri Fatmir Osmani, nën kryetar i Fedit, zotri Jeton Ujkani, bartës i listës së Fedit për asamble komunale, zonja Lirie Prokshi, profesoresh, si dhe zotri Qerim Voca, profesor, për ndryshe profesoresh Lirie Prokshi dhe profesor Qerim Voca, janë kandidatët për asamble komunale nga radhët e Fedit. Kështu që pa humbur kohë, ne do të vazhdojmë bashkëbisedimin tonë për të parë nga afër në lidhje me ecurin dhe mbarvajtjen e kësaj fushate. Fatmir, përshëndetje, mirë se erdhe, faleminderit që na nderon me prezencën tënde e këtu në studion e Alpseis. Përshëndetje me zë, faleminderit për mundësinë. Patjetër. Mirë se u gjem në radhë. Fatmir, çfarë thot qendra? Sa keni arritur të organizoheni në lidhje me zgjedhjet e 17 tetorit? Parim Forca Diasporës në atë esencën e saj ka qenë një lëvizje, një organizat juve qeveritare, cila qëllim dhe qëllim e ka bashkimin e mërgatë shqiptore dhe fokusimin e saj për investimin në atë dhej. Gjatë viteve të tëra, lutje, kërkesa në qeveri tona, pa marë parashyri qëla ka qenë, e kemi parë që është e pa mund shumë edhe kthehet investimi, sepse mungon fusha e veprimit. Dhe si pasoj e mos gjetjes fushës veprimit dhe qitjen e gjitha ty në tendave, cilat barijera që zakonisht ndodhin gjatë rrugës, kemi menduar se për të mujë që mërgata, e cila ka vullnet dhe dëshije të investojnë atë dhej, për momente dhe e ka mundësin të investojnë në atë dhej, ne do të krijojmë një forcë politike edhe në atë dhej, e cila zbashku me ne, zbashku, dhe veprojmë dhe të krijojmë atë strukturën, atë fushën e veprimit, kuse cili pastaj do ndinë të vetin i lirë, dhe dhe të investojnë në atë dhej. Ne mendojmë, Forca Diasporës mendon, që vetëm investimet e mërgjimtarve mund të shpëtojnë dy vlera esenciale, parën që tri tonë të mos dorën jashtë dhe dyten që ne që jemi jashtë redhë dhe sëmi pra. Faleminderit Fatmir, jeton ju si bartës i listës, jam kureshtar për të parë dhe për të kuptuar në lidhje me ecurin dhe mbarvajtjen e fushatës. Si është tereni, qëfar të tereni dhe si është fryma? Unë fillimisht jam shtetasja Australisë, jam këthy në Kosovë me dhe në kontributin tim që nga vitin 99, edhe në fushat ndryshme e kam dhonë për këtu 20 vite. Me nënkrytarin Osmani dhe kryetarin Manovi jemi taku disa hërtë këtë vit, në takimet e tyre të Forcës Diasporës që i kanë majtë në gjatë sezonës verore që Diasporën e kemi në Kosovë, edhe kemi vendosë që bashkarisht hymë në zgjedhje lokale fillimisht komunën e Mitrovicës, pasi që Forca Diasporës është regjistru dhe certifiku si subjekt politik pranë KQZ-s, që në të ardhmen dhëtë të shtrihemi edhe në komunën atjera, edhe në tërë Kosovën, po edhe për zgjedhje parlamentare. Pasi që une kam një eksperiencë për zgjedhjeve edhe gjatë punës time me OSB-n, po edhe në dy mandatet e fundit kam qenë i angazhum në Kuvendin Komunal Mitrovicës, ku kam qenë edhe kryesu si Kuvendit Komunal, po ashtu edhe asamblejst, edhe të më thonë background e jemë si mërgjimtar që para ta ju këmë bashkan gjitë Forcës Diasporës edhe kemi vendus të garojmë në Mitrovicë.
Në ka ra shumë shpejt që është desht më organizu, një grupim shumë i shpejt, nuk kemi pas kohë të mjaftueshme se dikon për dy javë, 10 ditë, nuk ka desht me nxon timinget të regjistrimit subjektit në KQZ, për ndryshe i shumë vonu për këtë proces gjithor, edhe mas regjistrimit kemi kontaktu me shumë njerëz të Mitrovicës që jem shumë i knaqur, nuk kanë bashkangjit një numër prej 26 vetëve që i kemi në listë, të gjithë janë njerëz të edukuar, dëshmuar, të do me thonë që dojnë me të vërtet me ndihmu qytetarëve të Mitrovicës edhe me bashkarish me buat lidhjen diaspor, Kosovë, që ne bashkarish me grupin tim do të jem aja urla lidhëse mes diasporës që me ju ndihmu me legislacionin ekzistus në Kosovë, praktikisht në Mitrovicë, që diasporat mundet të kthehet në Kosovë, që shëtha dhe në kryetari Osmani, të investojnë, të hapim vendet punës, që të rritë tonë mos të marim prapë rrugën që ne kemi marë para 30 dhe 20 viteve. Unë, fillimisht si i ri, kam ikë prej ushtrisë Jugoslave atëherë, kam dalë në Zvicërë dhe përfundova në Australi. Ditë lindin e 21 të këmbonë në Australi. Do të thëtë e kemi pas një rrugëtim të gjithë zbashku të vështirë, tash falë zotit jemi shteti pamvorën, sovranë, duhet të punojmë, të gjithë diasporat duhet këthejet, që shëpë thyrën në 99-ën, që s'ka qenë vendimi i lehtë, edhe pse e këmë po shtetësin Australisë, po s'u më ka interesu shtetësia e një vendit tjetër, këmë doshtë me dhëmë kontributin në vendin tim. Për ata, unë gëzëtohëm këtu, para shtetorët Mitrovicës që do të punoj për interesat të tyre, po edhe para diasporës, që unë do t'i presë në aeroport. Pre aeroportit, deri në komunë, dejti regulojmë të gjitha dokumentacionet, do t'jem me ta deri t'hapën vendet e punës, nuk kom e pos korupcion, nuk kom e pos neglizhim, për këto zëtuëm që unë do të realizojnë mandatin 4 vjeqar, do t'jem dora e djaftë e diasporës të Mitrovicës dhe në Kosovë. Dhe në këto, të themi, kontaktet e para dhe daljet e para, kush janë problemet me të cilat përbadhen qytetarët e Mitrovicës? Shef, Mitrovica është një qytet specifik në krasin me qytetet tjera të Kosovës. Na, tek ne, endës kam boru lufta. Pak të ne kemi një luft, një në mendjen tonë që shumë shpejt mundet mund të razu situata dhe me skalu me dollë të lufta. Do me thonë, për neve si Mitrovicas duhet spari të finalizohet statusi i Kosovës. Edhe qartësohet via kufitore se na prap kemë problem me vinë kufitore mes pjesës veriore dhe jugurit qytetit. Pako atisarit, politika ma hershme nuk i ka gripon që është duhet. Atër na i kemi për shemë fshatin Suadol, ku nuk i kemi shumë lagë, ndohet mes të fshatit. Kjo është një problem që për qytetarët e Mitrovicës. Problemi tjetër është investimet. Investitori vjen një qytet me investu ku ka siguri për investimin e ti, kërkush nuk vjerë me gjutë hola. Me i gjujtë. Me i gjujtë, pa lidhje, do të thëtë, është siguria. Këta shkur s'ko vend e puni rinia, që ka bënë? Rinia këshyrë alternativa me doljashtë. Do me thonë, është milqenja, punësimi, siguria. Ka fillu më regullu aspekti sigurist për gjithshme të investimeve, se Komuna Mitrovicës e ka zonën e lirë ekonomike, i kemi 48 hektarë për dhënë një shfrytëzim të bizneseve që dojnë me investu. Me vendimin komunal që unë kam qenë kryesues, është që për 99 vite mundëm ja dhënë tokën pa qëra. Edhe në tardhmen me legislacionin e Kosovës, duhet ta rregulloj çështën e zonës lirë ekonomike në mënyrë që ata që prodhojnë Mitrovicë, eksportojnë jashtë Mitrovicës, do të thonë shtetet tjera, nuk paguajnë asnjë taksë në Kosovë. Kjo duhet ta rregulloj qeveria. Ndërsa sa i përket komunës, kuvendit komunal, ku ne do të jemi pjesë, si forcë diasporës, ne do të përpiqemi që se cili biznismen i diasporës, që do të morë me investu në Mitrovicë, pa morë për asysha është Mitrovicë sa ju, mund të morë për Haveci, e Prizreni, apo edhe prej Preshevë, ku të atinë e vendeve tira shqiptare, na do të ja mundësojmë investimin, punën e rahatshme, për ata jemi kriju si strukturë, edhe do të punojmë bashkarishtë. Profesore Shlirie, ju si asambleiste e arshme në mandatin 4 vjeqarë,
ku do të jeni fokusuar, ku do të përqendroheni dhe kush do të jenë shqetësimet e juaja personale? Kë do e përfaqësosh në Asamblenë Komunale në Mitrovicë? Po, sigurisht fokusim do të jetë pikërisht tek gjithë qytetarët, pa dallim race gjinie, por do të kemë fokus të veçantë edhe tek nënat kryefamiliare. Pastaj fokusin tjetër do ta kemë edhe në bashkëpunimin me ndonjë shkollë apo binjakzim me ndonjë shkollë jashtë vendit. Kemi rast konkret, për shembull, Suedia ka një avancim shumë të lartë arsimit që kishëm dashtë edhe çdo i dy tip qytetar, mësimdhënës, kish dashtë me qenë, do me thënë, mu involvu një edukatë një kulturë suedeze. Sa i përket, kur thashtë e nanat, unë jam nanë krye familjare, kam kalu shumë sfidat të ndryshme, po asë njëherë nuk jam poshtë sfidave. Kam qenë me vitet tana si mësimdhënëse në zonën rurale të Shalës, me që pas luftës më ka rastista njof një pjesë, një bukuri që veç Zoti ka ditë me kriju. Fokusi i veçantë është, të thash, përshkak se peripetive që i këm pasi, non, edhe gjej motiv të ndihmoj çdo non, çdo krye familjare të jemëzoj fuqishëm enkas për nonat krye familjare. Jam shumë kureshtar për të kuptuar pse pikrisht fedin, pse e zgjodhët fedin? Fed është oksigen, përshkak se fed nuk bën dallimin në baza partijake, fed ka ndihmu shumë para lufte, gjatë luftës edhe pas luftës gjithëherë, prandaj gjithëherë do të jemi me fedin. Në këtë rast, po, kam pas rastin edhe të takoj përfaqësues nga Suedia, shoqatën Papa Klementi, që jom mahnit kur e kom pa një bashkëqytetar të Mitrovicës, Hysen Ibrahimin, kur ma ka tregu vizitkartën që jetojnë edhe punojnë qytetin e Suedisë, më ka mahnit të më për të mirë që promovon një kulturë, tradit, i gjithaj komunitet që jeton në Suedi, promovon kulturën dhe traditën tonë shqiptare. Faleminderit profesoresh Lirie, ndërkohë që fjalën e ka profesor Qerim Voca, i cili si thash është kandidat për asamble komunale nga radhët e fedit. Profesor, pse pikrisht fedi? Fokusim pse në fed është që më ka pëlqyer shumë programi, statuti i kësaj partije. Është një parti që nuk ka embargo, themi. Kështu që unë e kam edhe ashtu elementi kështu nga natyra, si jam i hapur. Edhe partia jo në fedi e ka, dhe më thonë, kemi përqinë rukëtim. Edhe kështu që nuk kemi hezitu në atë kuptim, kur vjetoni ka bisedu me mua edhe, unë ju këmë bashkanë gjithësa edhe, jam për momentin shumë falenderus. Kryesisht mbarët do thotë pej elementit bashkë qeverisës, nëse themi kështu, apo koordinimi e partive politike që janë në asamble. Une këtu e jape fjale, që nëse është të mirë popullatës dhe qytetarët Mitrovicës, do të vetoj gjithere. Pamvarësisht nga cëla partive. Vëdhon, une në asamble nuk do të jem partijak. Po më bënd për shtypje, profesor, kur po thoni nuk do të jeni partijak. Nëse nuk do t'jeni partijak, zëri i kujt do t'jeni, kë do përfaqësoni? Dikun ofër 50 vite e morë me sport, po ma shumë se 2 dekada e ma shumë edhe me arsim. Okay. Do të të kom një fokus një njohëri edhe në arsim edhe në sport. Po ma si profesoresha e kuptu ma shtu që kjo të orientuat ma shumë në arsim, unë do të folim ma shumë për kulturë. Kultura në një segment i gjerë. Është një proces që kinë shumë elemente mbrana asoj. E tash, në Mitrovicë, dhe me thonë, elementi parë i kulturës, na, si Mitrovicali, kemi pas një teatër ku mbrana gjdo jave apo gjdo muje, një element të pasqyres teatrit e kanë dhonë para qytetarve. Tash, nuk e kemi ato. Kemi pas një sport shumë zhvillum, Mitrovicë. Kemi pas kajakën e parë në Kosovë. Trepqa në futbal ka qenë në elitën Jugoslave, e më bëllë gjithashtu. Më dhonë, kemi pas shumë një sport e një kulturë zhvillume. Tash nuk e kemi. Pse se kemi?
Për arsye se Mitrovica ka qenë një qytet industrial, ka pas mundësi më zhvilluar. Kemi pasë për spitalin, që pambarësisht çfarë intervenimi është krye, doktor Ademademe ka krye intervenimin zamër, kjo është vitet e të dheta, lutëm, sot s'kemi. Qka do të fokusonave? Elementi parqa, mu më bre, në jetoj një lagje, ku është fokusimi shumë i mirë të ndërtimi. Po qka? Nuk kemi pas të ndërtimi. Është një lëmë, që aty nga helën dhe Turina. Mundohë me gjithë qenjën time, nëse këmë dhe përkojnë dhe asamblistë atyre, që s'paku një herën mujtë, apo dyhen mujtë me dalë, në përlogje, me bisedu, me qytetarë që të arrimi një element të kulturës, gjelbrimit dhe të rrutje së të ati gjelbrimit. Element të sportit, në vetë edhimi, nuk është mëti, që o mëjtë kampionati botërore dhe në uftin me dy medale. Më thonë, është një element e paracitjes kosovare në aspektin e sportit. Tash, shto dhe pyta pse forse e diasporës? Parasyje, se gjithë të investimet që banë, faktikisht një përqindje shumë e madhe, vetëm për 3-4 muaj, qëfar injekcioni, qëfar ajerit fuqishëm në jepi neve diaspora. Ato e ndërdhen me mija, miliona dhejrë dhe në këto dhe të tek ne. Ato janë njërës, e gjithë aty në njërzve Mitrovicali apo nga Kosova, që përnojnë atje, kursej, edhe neve na ndihmojnë që tjetojme ma mirë. Kjo është edhe jetëm kam su në atë kuptimi shtu të biseduë një periud e gjatë. Më dhonë, pashëm se 66 vite, që interesimi i ty në është për marë në Kosovë me investuje. Edhe aty, zbashku me kryetarin po, edhe nëse do zoti, himi sa ma shumë asamblejës, do t'jemi një ur lirëse. Nuk do shkojmi, të thujmë në ati diasporës, qërë ne kemi nevojojo, da të bojmë planin, programin, do të qesim në tavolin, edhe do jepëm për shqyrtim për personave që në t'interesun për të. Dhe më thonë, elementi, dhe më thonë, qënësisht e kam që, dhe më thonë, sporti edhe kultura se janë elemente shumë propagandu se dhe thësaj për këtë qështë shqiptare. Jeton, jam shumë kureshtar për të kuptuar se si është fryme tek elektorati. Keni mbështetje dhe përkrahje të qytetarve të Mitrovicës? Pikrisht kjo është të elektorati, në kam pritë shumë mirë. Neve që edhe e pëtëncu ma herët që diaspora gëzonë shumë respekt në tonë Kosovë, po edhe në Mitrovicë, gjithdo kënë që kemi dalë me kërku votën, bashkëpunimin, mështetjen e tyre në kanë përkra. E shohin si diçka e rejtë, diçka e mirë që po vjenë në Kosovë, se ka njësë dhe ka pak të subjekte tjera më botë të losëm 20 vite, e njëti programe, njëti nuk po ka diçka të rejtë. Kështu që besoj shumë që diaspora kësoj rodhe dhe të ketë sukses në Mitrovicë, e këtë sukses Mitrovicës dhe të plasojmë komuna tjera, po edhe për zgjidhje parlamentare. Unë mendoj që këta 26 kandidat për asamblejë që janë djemët edhe vojzat më të mirat Mitrovicës, që të gjitha lokalitetit po gëzojt në kraje. Unë besoj shumë që kena me dollë me një njumër solid të asamblejësve, dykon besoj diri ka 5 apo do të barazuhemi me subjekte që egzistojnë që 20-30 vite. Kështë mendimi im edhe ndjenja që e kemë prej qytetarëve. Ndërkohë që tani do të vazhdojmë me atë pyetje ndoshta më të rëndësishme, pse duhet qytetarët e Mitrovicës për t'ja besuar votën pikërisht kandidatëve nga radhët e Fedit. Jeton ju si bartës i listës, pse duhet qytetarët e Mitrovicës me të besu votën e tyre? Prej vitit 99, unë si qytetari ndershëm e këmë dhonë kontributin për zhvillimin e Mitrovicës edhe qytetit tunë. Kam punu fillimisht nëse bëjë në regjistrimin civil, që kemi bërë regjistrimin e popullatës. Të më thonë, pastaj kam jëm angazhu në regjistrimin e subjekteve politike, që kam marë pjesë edhe në trejnimin edhe në takime me subjekte politike të Mitrovicës. Kam marë ullin e udhecit, procesit zgjedhur,
për 10 vite, për OSB-n, kam qenë staf ndërkombëtare vendor për organizatat ndryshme, kam punu në misionin në Irak, në Afganistan, thuja në këtë botë në Holland, si staf profesionalisë gjithjeve. Pastaj, kam hap një klub të futbolit që quhet Australia, gjdo herë të më ndu të diaspora dhe të mira që na i ka dhonë diaspora neve, edhe ngritjen profesionalit vetë neve, në aspektin financiar, po qatë financa dhe qatë qa kemi mësun përëndim të vime dhe të implementojmë në Kosovë. Pikrishtu në këmë bo këto. Këmë bo, a këmë dëshmu që mundet me qenë një personje diaspore si sukses shumë. Normal që unë qëka e më balafaqu, tash nuk do të lejoj mu balafaqu, ata që do të vinë me investu. Pse? I këmë kalu këtë periudhë. E këmë kalu vetë me mundin temë, me sakrificën, e di si regulohen dokumentacioni, e di ku duhet besa dhe me ngritë zërin. Nëse ka dikush të tënë dikush shantazhe apo pengesa, e di që në aspektin ligjur s'ka drejt. Pse? Vetë këmë qenë krisu si i kuvendit komunal, e di procedurat e institucionit komunal që i shkojnë prej asë dhe në zhë. Pra ndaj, qytetarët e Mitrovicës duhet mi avdhon, mi avshtri dorën diasporës, se diasporës i ka ardhë koha më këthyn atë dhej. Jënë lëllë që 40 vite të punue në përëndim, se dhe vetë kur jëmë dalë, në përëndim, jëmë dalë për 6 mujë, o përfunduve në Australi. Duhet të patencoj një person që nuk e haroj kur, kur kumë rri në Australi, me nduva që kom humbë, fund botës, djoli rri 20 vjeqarë. E kryetari komunitetit australian Brisbane ka qenë Mitat Krasniqi, i Prizrenit në origjin, a i kishtë dalë në përëndim se dullëm jashtemen, të është ta, kishtë dalë në përëndim vitet e 55-ta që kishtë qikë për aksionit pushve, që jetë në Kosovë. Edhe po më shëja i mu, një thmi, një djoliri, edhe po më thetë baca, po më godi qka, a i shplak me 70 vjeqorë, të është ta sështë gjallë, së di shala në gjenet që se sështë gjallë, se jenë bo 20 vite dhe po më shprej emocione këto fjollë tina. Po më thetë, a pengon bocin të qka? Shpur, në bat. Tha, sa hatë e para që i shdi se që të ota në Kosovë, këthe për Kosovë. Australia, tha, e ka derën shumë të madhe me hy, po shumë të vogël me dalë. Pikrisht fjollë të kryetarit, shqiptarëve të Brisbane-it, unë kanë bo që si ka përfundu lufta në 7.99 dhe zemë këthim Kosovë. Kër jam marë Mitrovicë, Mitrovica ka qenë e rënune tërsisht. Jam shumë i lumtur që ku mujtë me ndihmu sa do pak rindërtimin e shtetit Kosovës. Fjallën Penzjera, ja ka vlejtë për këto 20 vite që... Ja ka vlejtë gjithësësi. Ja ka vlejtë. Ta do të bëja prapë. Nuk më duhet kur që gërbeti mu me jetu veç vetëm. Shumë herë këmë këshyrë gljubin, hartën. Une isha në fund botës në Australi, të natë mirët. Nuk ka vend më të mirë në botës Australi. Edhe ma i pasur. Edhe ma i pasur. Plazhën e kom pas 20 metra, kushtë kërë këqyrë Kosovën, në luft, në probleme, në tjetër e në të botës, a isha unë e knoqën. Absolut ju. Njëjtë janë të gjithë shqiptarët që jetojnë përëndim. Dojnë më këthy një Kosovë të mirë që dhe ta kryojnë bashkarishtë. Profesor Qërim, numri juaj rëndor dhe pse duhet me ta besu votën? Numrim rëndor është 2. 2? Pse but duhet më votue? Pa. Jetoj ofër 60 vite në Mitrovicë. E tash ku më ju marrë me sport, shumë a shumë. Pe viteve 72. Nuk është më rëndësi ngritja ime, është puna ime. Vitet e 90-ta, kure kemi panvarsu sportin, edhe në Mitrovicë për dhe Kosovë, kam qenë njeri për aty në edhe une. Jo i pari, po dikur një 5-6 e leti. Në thonë dikur, 9 vjetë, kom punuën, kom parvarsimin e sportit që ka qenë pas arsimit i vetëmi segment që e ka kundrështuë faktikisht dhe për drejti politiken sërbëslave. Element tjetër, komponuën arsim ofër 3 dekadash. Komponuën gjithë në shkollë të mesme. Gjitha ta në zëns që une me vëdien time ju mënuë të përcjellë të ta të ngulfati elementin e dijes, po ma shumë elementin e kulturës. Që me dhetra e dhetra, në zanës që para një dekade, dy dekade e kanë krye gjimnazin, mu kanë afruhe se kanë po fotografin ti me aty, prop në me ty jemi.
Dhe më thonë, kur asë një nëzansë nuk e kum gënije, kur asë një nëzansë nuk e kum fyje. Egzoj një popularitet edhe në lotë gjetime, kuptohet, abdon, besoj që edhe aty. E thash ma heret, të në elementit mija që do imbroj me fuqin që e kom nëse, bona pjesë edhe bona marrë besimin nga qytetarë. Do tjetë edhe sporti edhe arsini, që janë elementet kulturës edhe këtu. Komponu shkollën e mesme, element i parë që tash varet kompetencat, do thot, në parlamentin republikan edhe lokal. Tash, ato që ka ne kemi, do thot, mundësisht, edhe pse investime këtë varen në shkolla pej qendre, jo pej lokaliteteve, do thot, të përmisimi i infrastrukturës. Profesor Eshliri, pyetje e njëjtë edhe për juve, numri rëndor dhe pse duhet qytetarët me ta besu votën? Numri im rëndor është 3, kështu që edhe për 3-t e 3-at do t'jem një urlidhse me nëse fejdi na përkrahnive, do t'ngrisim zërin, pa tjetër, edhe pse nuk mundu me thonë që mundu me themi se mërgata asë njëherë nuk nga ka shgënjë. Fatmir, jam shumë kureshtar, pse forca e diasporës nuk ka dalë me një kandidat për të parin e komunës? Nuk keni patur kandidat adekuat, apo... Jo, unë mendoj që gjithë njënë që kemë disë të 26 për në bushtu kriteret. Nuk ka qenë elementi aty. Unë mendoj se për një garë t'il, edhe për të parin e komunës, kemi qenë pa pregatitur. Dhe prandaj për spoku që të fokuzohemi në një rrugë dhe ato të fuqizohemi ashtu si duhet, kemi menduar që në kontekstin e ndryshimit e proceset që ne e mendoj, o shumë më rëndësishme që të kemi asamblej, se sa një kryetar komune dhe me përcaktu për asamblejnë komunale. Ky ka qenë e vendimi që kemi morë, pasi që për dyja bashkë nuk kemi qenë pregatitur. A ka gjasa që në një të armët të afërt të keni ndoshta shtrirjen në për qytetet e tjera të Kosovës për të organizuar pas zgjedhjeve të themi lokalet të këti vitit, të cilat do të mbajnë me 17 tetor? Ne jemi certifiku para një mujë dite për afërsisht, dhe mrena 6 mujë dite jemi detyru nga KCZ-ja të mbëjmë kongresin themeluës. Dhe aty, nga e ditë, pastaj dosh përndohme në gjithë Kosovë. Ne vetëm jemi duke i kërku, e kemi njerëz mërgatës që lëdhinë nga gjitha komunat e Kosovës, nga gjitha trevat shqiptare të qërështu, dhe jemi në diskutim e si për cili e pranon dhe tyrën, cili se pranon, pra të ne nuk është shumë ai problemi me i thonë dikuj, po shumë më problemi është e pranon ai dhe tyrën apo jo, sepse kemi shumë njerës që janë njerës zakonisht pregaditur si në aspektin politik, si shkencor, si ekonomik, dhe mendojmë që vetëm a janë ata të gatshëm që da morën këtë sakrificë, që edhe një herë, se për ne mërgatën, rikëthimin në dhe është edhe një sakrificë e rejë. Ajo që shka qenë që kemi shkuar jashtë, është prapë këmë brenda, por ne mendojmë, nëse ne si mërgatë, dojmë të ndërpresim asimilimin tonë, dojmë të ndërpresim ikjen e trive tonë nga adhev, rjetëdhësimi unë dhe funksionaliteti i unë i përbashkët mes një levizje cila ka organizem brenda dhe jashtë adhev të është i domës do shumë. E shumë si pjesë të procesit ndryshimit. Jonë kitë konceptin bazik politik të liderve e të grupeve të interesit, po si një kompleks i cili është gjithmonë mbërje dhe i cili është proces i njohjes e vetë vetës. Dhe po e nisim nga zotërie toni për fund, një mesaj të fundit. Unë iftoj qytetarë të Mitrovicës që të votojnë listën tonë, për 26 antarëve që i kemë. Ne dhe të jemë zëri tyre në asamblejnë komunale, edhe dhe të jemë lidhshmëria mes diasporës edhe Kosovës. Diaspora jonë, veç e dim, kontributin që i ka dhonë prej institucioneve paralele që i kemi pos për viteve të 90-ta, luftës që unë e ndej kam qekat ose banknota që i kemi dërgu për ndihmën e luftës, për ndihmën e institucioneve,
prej Australie që i kam dërgu, e di e ndjenjen e të qenit mërgjimtar, e di që ka nevoj mu këthy në vendin e vetë, me jetu, se unë vetëm në Kosovë nuk shë ondra, si diaspor flasë, si dal jashtë Kosovëve gjdo të natën në shë ondra. Kështu që e di ndjenjen e diasporës, dojnë më ardhë, me investu, ne du t'jem ata që do t'i presim në aeroport, me dur hopra, gjitha procedura do t'i zgjedhim bashkarisht, edhe do t'i filloj me investimin. Sot, patriotizm është aj që i hop vendet puni. Kemi full mjaft për patriotizm politik që 20 vite, qytetarët janë në grup, prapë po shprejëm patriotizm është aj mërgjimtar që vjen edhe hop vendet punën Kosovë. Ne, si forcë e diasporës, pikrish dhe të bëjmë këto bashkëpunim me diasporën tonë. Faleminderit qytetarëve të Mitrovicës. Profesor Qerim, një mesazh të fundit. Unë besoj që ashtu si më njohin qytetarët, ashtu dhe tjem edhe nëse marë rastin me një asamble. Dhe më thonë, i përkushtuar ndaj qytetarët, i sinqer, i sjellshëm, i devotshëm, që gjithëherë do e mbroj interesin e tyre. Momentin që e qes interesin personare, po interesin partijak, bi interesin e qytetarit, unë nuk doje maj qerimi. Në thonë, do të me ndru edhe emën dhe mbi emën dhe gjithë biografi. Profesor Eshlirije? Po, sigurisht që po, do t'jem zëj për krasit gjithë qytetarve, pa dalim feje, race, gjenije, dhe jam krenare, dhe asë njëherë zëtë ndahem nga kjo frynë, do të vazhdojmë me dhanë kontributin me botë mirën për vendin tonë Mitrovicën, po edhe Kosovën tërsi. Fatmir, për fund, qëfar duhet të themi e nuk e kemi thënë? Mendoj që ajo që qytetarët e Mitrovicës, ata që për herë pare dhe gjojnë fjollën fëtë dhe ndoshtë ashtë e dobishme të cekim, të thuhet që Levizja Forca Diasporës i ka fillë që qysh para 5 vitëm, ideja e parë e një levizje politike në dhe ka orë nga miku një madhe shqiptarëve, ambasadori Vian Valka, qëli ne në forcën e diasporës e kemi dhe këshiltarët për gjithëm kësoj levizje, dhe fatkeqësisht çështja pandemis, çështja e momentit që tërë bota sërështë, nuk e kemi prezent, sepse qysh atër në ka premtu, se do në përkrahte, edhe momentet kër ne kemi nevoj për të në dhej, por ja që momenti është i tilë. Me gjitha të, për ne është jarëzakonisht e rëndësishme që kemi në strukturën tonë, në balë të gjohu të që mi ashtu, një mikë ashtë madhë shqiptarve dhe një ideolog i cili nuk mendon për nesër, për mendon për 100 vitëshin në ashëm. Dhe unë shpesoj shumë se ne si fetë doja dolim që vizion në ti të bëjmë realitet. E ajo është qiptarët më përgjësi ku dhe janë tjenë forës në Balkan. Ju falenderoj të gjithve që ishit pjesë e gjurëmët dhe juve teleshikues të dashur. Ju falenderoj jashtë mase për vëmendjen tuaj, ndërko që për të rikujtuar qytetarët e Mitrovicës që numri rëndor i forcës e diasporës është 146 dhe qytetarët e Mitrovicës e kanë këtë mundësi për t'i zgjedhur, për t'i besuar votën e tyre. Krejt në fund, në emrin tim personal si drejtues i programit, në emër të Vedatit, pranë pultit në teknik, në emër të gjithë ekipës së gjurmët, ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë, miru pafshim në edicionet e radhës të gjurmët. Mirëmbeqë.